Ka filluar asfaltimi i rrugës nga fshati Zaplugje për tek zona turistike Guri i Zi. Shtrimi i kësaj rrugë me gjatësi prej 5 km u financua nga buxheti komunal, në kuadër të projektit për zhvillimin e turizmit. Turizmi është alternativa kryesore për zhvillimin e komunës sonë, ndërsa bjeshka e këtij fshati është vend atrakcioni për turistët e shumët, si në sezonin veror, po ashtu edhe atë dimror. Në të ardhmen, nëpërmjet kësaj rruge, shpresohet që të lidhet komuna jonë me fshatrat shqiptare Matan Kufirit nga Maqedonia Veriore.